Në familjen e Fiorella Miles, flitet vetëm gjuha më, ajo Rome. Ka qënë gjuha e parë që unë kam suar, pas taj ka qënë Shqipja. Babai 26 vjeçares, aktiviste për të drejtat e minoritetit të Rom prej 9 vitesh, dëshiron me ngulm që gjuha tyre mos të humbas. Teoretikisht, do të thënë, në familjen tonë është si rregull që ne nuk e përdorim, do të thënë, gjuhën shqipe, por flasim vetëm romisht. Organizatat thonë se ndonëse në Shqipëri jeton një numër i madh i antarëve të këtij minoriteti, shumë prej tyre nuk e flasin romishten. Është i vetmi element identitar gjuha rome, e cila është dhe ka bërë të mundur njohjen e minoritetit ton të veçantë nga pjesa e shoqërisë në të cilën neve kemi jetuar. Jo vetëm mbart ato vlerat kulturore të minoritetit që ju përfaqësoni, por në vetvete përbën edhe atë identitetin e brendshëm. Ata kërkojnë që kjo gjuhë të jetë lëndë në shkolla ashtu siç edhe ligji e kërkon. Të fokusohen në mësimin e gjuhës rome, pasi gjuha rome në Shqipëri për 10 vjet nuk do ketë më. Përgatitja e kurrikulave të ndryshme, siç ka qenë katedra e gjuhës rome në Universitetin Elbasanit, ku duhet përgatiteshin profesor të arshëm që ta si thuash, ta kalojnë brez mas brezi, apo edhe në mësimet si pas ligjive në fuqi, që ofë ligji për minoritete, po për pakizet kumëtare. Në këto lloj mënyre ne vëmë në duke nevojën, kujdesën, rëndësin e përfshirjes në prej institucionet ndryshme gjuhën rome. Në ditën ndërkombëtare të gjuhës rome, Bashkia e Tiranës organizoi dhe një aktivitet me qëllim njohjen dhe promovimin e vlerave historike dhe gjuhësore të këtij komuniteti. Në Shqipëri ekziston edhe një fjalor, shqiperomisht me mbi 4000 fjalë. Po kam marrë penaf, kam marrë bisara, amari çip, amari çip ka si butla çita, but guli